Para disa ditësh u sulmova, ti je nga ato nëna që rri deri në 5 mëngjesit klabeve, po në 5 kthehem në shtëpi te vajza, kupton? Por më pëlqen po që në fundjavë kam një kur ka ndodhur kjo më bir? Tani para dy dielash. Kam një ditë të javës. Çe ke të ndën për pak orë. Nuk dua as makinë të shtrenjtë, as veshjet më të bukura, për mua atë shkarkoj është të dal. Kam një ditë të javës premte, shtunë që është e imja, o e premte është, ajo është e imja.